Përshëndetje miq, mirëserdhët në Box Pop. Tema për sot është: ku keni planifikuar t'i kaloni pushimet verore këtë vit? Le të ndjekim përgjigjet e qytetarëve. Në plazh, te ka pushime? A un jam nga Saranda dhe kam qytetin dhe Bregun, jetoj aty, o afër mbretit o afër detit. Kam të dyja, dhe mbretin edhe detin. Në Drimadhe kam menduar. Kemi menduar t'i kalojmë. Më vijnë fëmijët nga jashtë. Kam planifikuar gjë të bëjmë fare për qytet. Na skemë. Akoma. Dëgjoj. Në Francë, në Antalya, në Kinë. Në impresionizëm, nuk kemi lek. Në Tiranë, na lek gomarë. Asim. Nuk kemi mundësi të përballojmë fare. Në Stamboll, do vetë të takoj presidentin e Stambollit, se nuk rrihet me këtu. Në punë. Pi teme. Besoj që punë Shqipëri. Se di, se kemi vendosur akoma. Kemi studente dhe kemi akoma provime, kështu që... Ja si vend. Ja shti. Në jug. Në Bosh. Kulkon. Shep, ku kina po shime në plishtë, në plishtë. Në nemi të vdekë, dhe. Ku të mund bëgjet me një? Në Kretë. Nuk kemi berë në implant. Këtu në Shqipëri, Tiranë. Kosovë, në Prizren. Si kemi planifiku akoma? Në Korë, në Fshatim. Ishte dëshira e fëmijëve për të vajtur në jug, sepse deti është me i pastor. Me gjithë të vështirësit ekonomike që në këtë periudhë dihen, sepse dhoma tani kanë vajtur dhe 130 euro nata. Po, që me bëllë këtu? Bëllë kena bëllë plajë këtu. Në u kam rëzit ashtë këtu, të shkojmë atje të tishojmë dhe atje. Se në Tiranë? Sepse është mrekulli, kur vije bota këtu në Tiranë, pse mos i bëjmë në Tiranë? Se më pëlqenë. Gjithë vitin atje e bëj. Gjithë vitin e kam, po gradec. Sa pëlqen. Tironcët gjithë ke liçeni bëjnë pushimet. Po, ke liçeni aty, vdesin tironcët për aty ke liçeni. Po aty është zemra Tiranës e bësh. Ore gjithë aty bëjnë ke liçeni. Këna mundësi. Plep, s'kemi pare. Ka problem pare, ja. Plajë e duëm gjithë, po s'ka pare. Pushim që të bëjmë pa pare s'ka? S'ka lek. Jo, jo. Po s'kemi ekonomi, si shkojmë të rrimë plajnë. S'kemi të në pushim, asë një. Kam dalë të shumë pensionat, sigurojmë pare. Se kemi mundësi. S'kemi pushime, da. Shqipëri s'ka pushime. Shqipëri në vitë e smimesh, s'kemi pushime. Unë për në punëzes, ku të gjë punë, u lamë. Ja, ja, për mandrysh. Jo për ekonomike, vetëm për mandrysh. Se di, ndoshta 1 milion për një javë, sepse jemi vetëm 3 pjesëtar familje, kështu që mjaftojmë besoj. A, tash ja, te nuk bëjmë planifikim, në varje se sa. Sa kemi gjë? Ne bëhemi rreth 13 veta, edhe mendojnë fëmijët vend tek 7000 euro. Sa kohë keni pa bërë pushime? Që kemi janë në Tiranë, në 85 në mësët. Që nga vitit 85? E mësët, vetëm të mërë me gjukatat. Fitoni, leke gjukatat. Po janë të mija të gjishtarët, janë artisa mi po. Na japin dresinë, na shkemi për ditë. Dhe mëndon, keni rreth 37 vite pa bërë pushime? Mi se qysh në 85 në mësët. 37 vjetë pa bërë pushime? Asë njëherë, unë jo. Gjitë ditë në punë, vetëm djelën që e pushime. Për herë të fundit, kur keni qenë plash? Asë një dinë. S'ke qenë asë njërë plash? S'kemi po heqë pushime. Ka vetëm, hajtë mjetë të temi 3-4 hekëm qenë. Se ma me një që unë janë. S'ka plash Shqipëri, shmime të katastrofë, paga e ullët. Unë kam 2 vjetë. Kur të kryohet mundësia paras. Ja pra miq, këto ishën dhe përgjigjet e qytetarëve për sot. Mos harroni na ndiqni në rrjetet tona sociale dhe në APC News.al. Faleminderit.